Por rasti ti është evident, nuk më njoftoj se do mirë të një funksion në një vend ku rrin nga 3 muaj zakonisht në Vlorë, por është zgjedhja e tij, kaq është. Zoti Berisha, investimin ajo e ka patur në PD. Se si gjeti këtë vlerësim të lartë nga partia e krimit është punë e tij, nuk kam gjeni. Zoti Berisha, ju sot publikuat prova të tjera cilat tregojnë se është interesuar vullneti i qytetarëve shqiptar duke përdorur skemën e legalizimit dhe duke shkelur kodin zgjedhor. Përgjatë kësaj kohe ju keni publikuar fenomenin e trendit bullgar në qarkun e Elbasanit dhe disa raste se takon manipulimit të procesit elektoral në Tiranë. Unë doja të pyesja, përveç qarkut e Elbasanit, a keni ju dieni dhe informacion ku është përdorur në vend tjetër fenomeni i trendit bullgar, apo drejtuesit politikë dhe deputetët e zgjedhur nuk po bëjnë një punë aq të madhe sa po bën Blendi Himshi në Elbasan, i cili ka evidentuar disa raste? Faleminderit. Nuk janë marrë akoma videot, sepse ka patur probleme me dorëzimin e videove nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, qarqeve që kanë kërkuar videot. Tani janë dorëzuar atje sepse kërkonin depozita të mëdha në teravat me kapacitete të mëdha për marrjen e videove, dhe tani ato do të dorëzohen, sa po dorëzohen nga KQZ-ja do fillojë shqyrtimi i tyre. Kjo është, pra janë videot e para që janë dorëzuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, janë videot e Elbasanit, janë disa të Vorës, po ato të Vorës janë të prera në mënyrë të papërshtatshme. Pret Tirana t'i marrë, ka dorëzuar atë aparatin ose kapacitetin depo të videove që duhet shumë i madh, por u gjet, u ble apo u mor me qerata nëse di çfarë bën, po do dorëzohen. Zoti Berisha, presidenti Donald Trump ka shtyr fuqinë e urdhrit ekzekutiv për gjendjen emergjencës në Ballkanin Perëndimor, ku përmenden edhe individët e korruptuar. A keni ju një koment për këtë vendim? Ramaduro. Çfarë komenti tjetër don? 3 ditë